me konkurimin vjen qoqëria kulturore artistike Qeta e Profetëve Has me programin Këng Shkakanusja që po qan, këndon Rifat Mulaj dhe Avni Metaliaj. Kërcimi plakës dhe inuses, kërcen Vjoca Hajrullaj dhe Odeta Geca. Këng Kur Betli, këndon Enjela Qema. Kërcim Burash, kërcen Selim Balmi, Luan Sadria dhe Abdullah Mazreku. Si dhe këng Mori Qik të Kroni Bjeshkës, këndon Imerli Koka, leti mirë presim.